jemi vajzë që e keni zgjedhur një profesion, bajke me para gjukime në Kosovë. A ju ka shku me njën e herë më martu? Po, normal edhe. A keni nëjë plan ose diqka? Po njerë jo me rejtë ashtë me ndoj për ma vonë, po në ma që du të më martu.